Disa linja e kurudhore të Shqipërisë janë bërë pjesë e rrjetit kryesor transeveropian të transportit që njihen ndryshe si tend, duke i dhënë prioritet për investime. Pas piratimit të marrëveshjes së lartë ndërmjet Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian janë publikuar harta të reja me linjat e trenave që tashmë janë pjesë e këtij rrjeti. Kështu pas linjës e kurudhore Durrës tani hodhi që ishte përfshirë më herët në rrjetet bazë të transportit, është shtuar te korridori i 8, e kurudhore që nis nga porti Durrësi deri në kufirin Maqedoninë e Veriut. Ky segment ka qenë një pjesë e rrjetit gjithë përfshirës, por me klasifikimin e tij, do të ketë më tepër prioritet për financime nga ana e Bashkimit Evropian për të bërë pjesë së rrjetit kryesor fillimisht parlamenti shqiptar duhet të miratojë marrëveshjen e nivelit të lartë ndërmjet Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për hartë treguese të rrjetit transeveropian të transportit në vendin tonë. Pjesa e hartave të reja është edhe linja e kurudhore Vlorë-Durrës. Marrëveshja e shkruar pak më parë shërben për procedurë për të vijuar me miratimin nga Komisioni Evropian të ndryshimit rregullore së BE-s për zgjatimin e rrjetit TEN-T kryesor. Rregulloria TEN-T identifikon projekte me interes të përbashkët për caktuar prioritete për zhvillimin e rrjetit transeveropian të transportit dhe specifikon kërkesat që duhen respektuar për menaxhimin e infrastrukturës së rrjetit transeveropian të transportit.